Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur ndjekës muzikë dashës së radios Ngjallja dhe të gjithë ju admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar mësuam himnin trishentor, këndues apo asmatik të doksologjisë së madhe në tingull tërthor të katërtit nga baza e notës ni. Konkretisht, të himnin trishentor në variantën e ngadalt, shenjtë perëndish, shenjtë i fuqishëm, shenjtë i pavdekshëm, mëshirona. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le t'i dëgjojmë edhe një herë pikërisht ato himne. Në emisionin e sotëm do të mësojmë troparin "Sot erdhi shpëtimi në botë" që psalet menjëherë pas përfundimit të doksologjisë në tingull tërthor të katërtit me bazën I. Doksologjia është shprehje e falënderimit dhe lavdërimit për Zotin. Doksologjia është forma liturgjike e lutjes me të cilën lavdërojmë Trininë e Shenjtë. Fillon gjithmonë me fjalën lavdi dhe ka si përmbajtje lavdërimin dhe madhështinë e Zotit me shprehje të shkurtra dhe ritmike, si lavdim më ty o Zot, lavdim më ty, ose lavdim më ty o Perëndia ynë, lavdim më ty. Përveç këtyre shprehjeve apo vargjeve doksologjike në himnologjinë liturgjike, dallohen edhe forma më të plota të doksologjisë, si doksologjia e vogël dhe ajo e madhe. Sot do të përmendim dhe do të flasim rreth doksologjisë së madhe, e cila nis pikërisht me fjalët lavdi ty që na rrëfeve dritën. Kulmi dhe përfundimi triumfal i shërbesës së mëngjesores, konkretisht i shërbesës së mëngjesores kremtuese dhe asaj të së dielës, arrihet përmes këndimit të doksologjisë së madhe. Ajo ka si model himnin e lashtë që kishte si nën psalje refrenin e lavdërimeve, lavdi ty që na rrëfeve dritën, dhe përbëhet kryesisht nga vargje psalmike dhe që përfundon me himnin trishentor, pra me shenjtë perëndi. Për nga melodia, doksologjia i përket gjinisë papadike të artit psaltik. Në aspektin kompozicional, tradita melodike e doksologjisë së madhe daton që nga fillimi i shekullit të 12. Deri atëherë, asnjë kompozitor nuk kishte kompozuar doksologjinë, me përjashtim të disa shembujve nga Benedikt Episkolopuli dhe Dimitër Damias. Fillimi i kompozimit të doksologjisë, fillimisht në një melodi të ngadalt, i atribuohet Peshkopit të Redhestit, Melkisedekut, i cili rreth vitit 1620 paraqet një kompozim të shkëlqyer në tingull tërthor të parit. Rrugën e hapur kompozicionale nga Melkisedeku e ndoqën shumë kompozitor pas bizantin, ndër të parët Panajot Krisafi i Ri, i cili kompozoi një doksologji në tingull tërthor të katërtit. Më pas Gjermanos Neopatron që kompozoi 3 doksologji në tingull të dytë, në tingull tërthor të parit dhe një tjetër në tingull të tretë. Gjithashtu, një personalitet tjetër shumë i rëndësishëm që kompozoi në këtë periudhë është dhe Prift Balasi, i cili kompozoi një seri të plot doksologjisë sipas të 8 tingujve. Në vazhdim, kemi kompozitorin e mirënjohur Petro Bereqetin, i cili gjithashtu kompozoi
një seri të plotë në të 8 tingujt të doksologjisë. Dhe personalitetet që pasojnë më vonë janë Kozma i Viriti, Athanasios i Viriti Thesalis, Arsen Kidonia, Jovaskos Vlachos, Theoduli Murg, Jakovi Episkopi Ghanës e të tjerë, të cilët dhanë kompozime të veçanta. Nga gjysma e dytë e shekullit të 18, traditës së doksologjisë i shtojnë kompozime të Anastas Rapsaniotit, Parthen Meteoritit, Melet Sinaitit, Dimitër Lotit, Joanit nga Trapezunda, i cili kompozon një seri të plotë të doksologjive në të 8 tingujt, Daniel Protopsaltit, Petro Peloponezit, Jakov Protopsaltit, i cili gjithashtu kompozon një seri të plotë doksologjisë sipas të 8 tingujve, Petro të Bizantit, Gjergjit nga Kreta, Manuil Protopsaltit dhe shumë doksologjime të reja nga Grigor Protopsalti, Hurmus Hartofilaksi, Theodor Fokaiosi, Gjergj Redestinoi, Gjergj Violaqi dhe shumë të tjerë kompozitorë të famshëm dhe psalt. Pjesa përfundimtare e doksologjisë përbëhet nga himni azmatik pra këndues, himni trishentor, i cili njihet gjërësisht me fjalët Shenjtë Perëndi, Shenjtë i fuqishëm, Shenjtë i pavdekshëm Shirona. Një himn i cili quhet azmatik sepse paraqet një trajtim më të gjerë dhe më të zhvilluar nga aspekti melodik dhe kompozicional. Pas tij psalim troparin, sot erdhi shpëtimër në botë, pas të cilit përmbyllet shërbesa e mëngjesores dhe fillon liturgjia hyjnore. Përpara se të mësojmë këto vargje që kemi përzgjedhur nga doksologjia e sotme, le të lexojmë fillimisht tekstin e tyre. Sot erdhi shpëtimi në botë, le të këndojmë atij që u ngrit prej varrit, kryetarit i jetës sonë, sepse dërmoi vdekjen me vdekje dhe na dha fitoren dhe përdëllimin e madh. Le të dëgjojmë edhe një herë vargjet që kemi përzgjedhur për sot nga doksologjia e madhe. Sot erdhi shpëtimi në botë, le të këndojmë atij që u ngrit prej varrit, kryetarit i jetës sonë, sepse dërmoi vdekjen me vdekje dhe na dha fitoren dhe përdëllimin e madh. Përpara se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore, e cila ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë i përket formës praktike dhe ne thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kritereve kryesore gjatë këndimit. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë saktë dhe pastër tekstin poetik dhe njëkohësisht të kemi një diksion të qartë dhe të pastër të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë saktë vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejtë, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona kanë një karakter të dyfisht, siç është ajo ndjenja shpirtërore e harmonipit, pra ndjenja e gëzim-hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë himneve, duke i përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Le të dëgjojmë pjesët që kemi përzgjedhur për sot nga doksologjia e madhe. Sot erdhi shpëtimi në botë, le ti këndojmë atij që u ngrit prej varrit, kryetarit të jetës sonë, sepse dërmoi vdekjen me vdekje dhe na dha fitoren dhe përdëllimin e madh.
Për t'i përvetësuar më mirë vargjet që kemi përzgjedhur sot nga doksologjia e madhe, le t'i dëgjojmë edhe një herë të plota. Sot erdhi shpëtimi në botë, le ti këndojmë ati që u ngnit prej varrit, kryetarit të jetës sonë, sepse dërmoi vdekjen me vdekje, dhe na dha fitoren dhe përdëllimin e Për ta përvetësuar më mirë himnin që kemi përzgjedhur për sot, le të nisim me frazën e parë të troparit të sotëm, që është sot erdhi shpëtimi në botë. Sot erdhi shpëtimi në botë. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Sot erdhi shpëtimi në botë. Fraza pasuese, le t'i këndojmë atij që u ngrit prej varrit. Le ti këndojmë atij që u ngnit prej varrit. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Le ti këndojmë atij që u ngnit prej varrit. Më pas kemi një frazë tjetër, kryetari të jetës sonë. Kryetari të jetës sonë. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë. Kryetari të jetës sonë. Fraza që do të pasoj është sepse dërmoi vdekjen me vdekje. Sepse dërmoi vdekjen me vdekje. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Sepse dërmoi vdekjen me vdekje. Fraza tjetër, dhe na dha fitoren. Dhe na dha fitoren. Le ta dëgjojmë edhe një herë këtë frazë të shkurtër. Dhe na dha fitoren. Dhe më pas kemi frazën përmbyllëse të këtij himni dhe përdëllimin e madh. Dhe përdëllimin e Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Dhe përdëllimin e Për t'i përvetësuar më mirë vargjet apo troparet dhe himnet që dëgjuam, le t'i dëgjojmë dhe një herë të plota. Sot erdhi shpëtimi në botë, le ti këndojmë atij që u ngnit prej varrit, kryetarit të jetës sonë, sepse dërmoi vdekjen me vdekje, dhe na dha fitoren dhe përdëllimin e Këto ishin himnet që kishim përgatitur për ju dëgjues muzikdashës të radios Ngjallja. Shpresoj që t'i keni mësuar sadopak edhe pse brenda këtij intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi të përvetësoni edhe më mirë këto himne ose himnet e mëparshme, mund të na ndiqni në kanalin e YouTube tek profili i Radio Ngjallja dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton të Mësojmë t'i psalim Zotit. Ky pra ishte dhe emisioni për sot. Miru t'i gjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të Mësojmë t'i psalim Zotit.